Shikues të nderuar, tani do të flasim për 10 vjetoren e hyrjes në fuqi të Kushtetutës së Kosovës. Lidhur me këtë temë, detajet e tjera do të marrim nga Haxhi Gashi, dekani i Fakultetit Juridik. Mëngjesit dhe mirësevë, zotër Gashi. Mëngjesit, faleminderit për ftesën. Zotër Gashi, hartimi i një kushtetute në shekullin 21 vërtet nuk ka qenë shumë e lehtë, apo jo? Fillimisht, a mund na tregosh se sa ka qenë i mundshëm hartimi i saj dhe cilat modele janë marrë përgjithësi? Faleminderit për ftesën, përshëndetje për teleshikuesit. Në fakt, nesër bëhen 10 vite nga hyrja në fuqi e Kushtetutës së Republikës Kosovës, plot një dekadë. Në fakt edhe tregon që Kushtetuta arriti të rezistojë kohës dhe në bazë të kësaj edhe të funksionojnë gjitha organet edhe funksionon shteti i Kosovës. Normalisht, për rrethanat e Kosovës nuk ka qenë e lehtë hartohet akti më i lartë juridik, duke pasur parasysh gjitha zhvillimet të natyrës politike, zhvillimet të brendshme, zhvillimet tjera globale. Pra dashur të jetë një kushtetutë e cila në vete siguron pavarësinë e Republikës Kosovës dhe në fakt por edhe akomodon edhe drejtat e njerëzit, akomodon edhe interesat e komuniteteve tjera pakicë dhe kështu që e bën funksional shtetin e Kosovës edhe në raport me standardet ndërkombëtare. Hartuesit normalisht ata të cilët kanë marrë pjesë ekspert përfshi vendor, profesorë të fakultetit edhe të ekspertë tjerë ndërkombëtar, normalisht kur është bërë hartimi i këtij dokumenti nuk ka qenë lehtë edhe arritja e konsenzusit për një të caktuar. Ndoshta cilat edhe sot krijojnë edhe debat lidhur me ato se sa zbatohet dhe si duhet të zbatohet në praktikë. Megjithatë, në gjitha vendet Kushtetuta hartohet për të parapasur situata të ardhme dhe asnjëherë nuk dihet se cilat do të jenë efektet e zbatimit. Ajo mund të nënshtrohet edhe ndryshime në varësisht prej rrjedhës së ngjarjeve, por aktualisht mund të themi se ka funksionuar ky dokument dhe ka debate prapë edhe lidhur me ndryshimet e eventuale të caktuara për çështje të caktuara, ndoshta siç po debatohet për çështjen e ushtrisë, pastaj për çështjet e kufizimit pushtetit në relacion me drejtën ndërkombëtare, me integrimin mbi kemi pjesën e dhomave të specializuara, po ashtu që është çështje e diskutueshme, por gjitha këto tregojnë që me gjithë sfidat që ka pas, Kushtetuta prapë është një akt juridik i qëndrueshëm edhe mbi këtë edhe që 10 vite funksionon shteti i Kosovës. Hyrja e saj në fuqi para 10 vitesh në një farë forme ka shënuar edhe fillimin e funksionimit të një shteti të ri. Se e kujtoni më atë ditë? Ajo ishte ditë më e gëzueshme i të gjithëve. Domthonë atëherë isha në Austri dhe isha në studime në Graz, por ndaj edhe fluturova ditë jemi prezent në Kosovë për ta përjetuar atë ngjarje sepse në fakt është shumë e rëndësishme për vendin edhe Kushtetuta dhe shpallja e pavarësisë së Kosovës. Por ajo që duhet të themi është se ne pavarësisht kësaj që kemi ndërtuar këto institucione, ne duhet të kujdesim që të funksionojmë mbi bazën e këtyre, edhe ta respektojmë edhe Kushtetutën, por edhe të krijojmë jetën në atë mënyrë që të krijojmë perspektivë për të ardhmen për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Sepse Kosova thuhet se ka kushtetutën më moderne në Evropën juglindore. A mund ta tregosh se si vlerëson një dekadë të funksionimit të saj, sepse kjo është me siguri shumë e rëndësishme. Po në fakt unë e konsideroj se ishte e suksesshme. Domethënë si funksionim i saj edhe kishte sfida. Kushtetuta, siç e thatë, përmban shumë nenet e cilat ndoshta shtetet tjera nuk i kanë këtë, por kjo është dashur të jetë për të funksionuar shteti i Kosovës, duke dhënë drejt më shumë ndoshta edhe komuniteteve jo pakis, edhe komunitetet tjetër, domethënë duke bënë një balans mes shumicës dhe pakicës dhe akomodimit të interesave të pakisa brenda Kushtetutës. Ka standarde ndërkombëtare që janë të zbatueshme drejt për drejt në Kosovë, që është një model që nuk e kanë shtetet tjera, pra konventat evropiane për drejtën e njerëzit, për të drejtat e minoriteteve, për fëmijët e kështu me radhë, çdo konvent që ka të bëjë me drejtat e njerëzit është zbatueshme drejt për drejt në Kosovë. Pra është një model që Kosova e ka njeh si zbatim i standardeve drejt për drejt, pa pasur nevojë që të bëj ratifikimin siç e bën shtetet tjera. Pra është një model më specifik i Kosovës lidhur me këtë sa i përket Kushtetutës. Zotri Gashi, në këto 10 vjet e fundit kemi pasur shumë kriza politike. Sa ka shërbyer Kushtetuta e Kosovës në rregullimin e këtyre mosmarrëveshjeve të cilat kanë ndodhur? Po sot do pikërisht edhe konferenca që mbahet në Fakultetin Juridik, kur do të flasin profesorët e Fakultetit Juridik që ishin edhe të përfshirë në Komisionin për hartimin e Kushtetutës, edhe i shkrytarët e gjykatës kushtetuese. Po ashtu është edhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës zoti Delavi që
E ndërron këtë konferencë dhe pikërisht këtu do të debatohet sfidat që i ka pas Kosova lidhur me zbatimin e kushtetutës, mesin e të cilave janë edhe këto sfidat politike. Siç e dini, ka pas mjaft sfida lidhur me interpretimin e koalicioneve parazgjedhore dhe pasazgjedhore, ka pasur sfida pashtu lidhur me interpretimin për asociacionin, për dhomat e specializuara dhe vazhdon të ketë ende diskutime edhe për çështje tjera, për shembull siç është çështja e ushtrisë, mënyra e themelimit të saj, a duhet shkohet përmes kushtetutës apo përmes ligjit, kështu që janë këto çështje të cilat edhe në një mënyrë e sfidojnë vetë aktin më të lartë juridik dhe ngrisin edhe pyetje të tilla që a mund të ketë ndryshime në të ardhmen, që gjithsesi edhe duhet të ketë. Sigurisht që po. Ndërkohë Kushtetuta e Kosovës u jep drejta shumë kategorive. Sa e shfrytëzojnë këto të drejta qytetarët, grupet etnike dhe të tjerët? Po në fakt, në bazë asaj që kemi pa ne dhe që hulumtojmë, ka raste që shfrytëzohen këto dispozitat të kushtetutës lidhur me të drejtat e njerëzit dhe të komuniteteve dhe dërgohen në rastin e gjykatën kushtetuese për gjykim. Siç e dini ju, në së duhet të shfrytëzohen mjetet e brendshme të gjitha niveleve të gjykatave, pastaj shkohet në gjykatën kushtetuese për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, përfshi këto dhe drejtat e komuniteteve. Konsideroj se i kanë shfrytëzuar, ka raste mjaft që janë shfrytëzuar dhe është krijuar një praktikë mirë. Edhe mendoj se gjykata kushtetuese ka krijuar një standard tjetër sepse bën interpretimin e rasteve edhe në pajtim me praktikën e gjykatës për të drejtat e njerëzit në Strasburg, por merr edhe praktikat më të mira të gjykatave tjera. S'ka dyshim se palën ndonjëherë nuk janë të kënaqur me rastet, sepse interesohen të mbrojnë rastet e tyre. Ajo që i mungon Kosovës konsideroj sot është pamundësia për të dërguar rastin në gjykatën e Strasburgut për drejtat e njerëzit. Ne duhet jemi palë e Këshillit të Evropës dhe uroj që të jemi shumë shpejt palë në këtë, sepse me automatizëm pastaj do të jemi edhe palë e gjykatës së Strasburgut për të drejtat e njerëzit dhe atje qytetarët kanë mundësi me dërguar rastet pasi të shfrytëzojnë mjetet brenda Kosovës. Po, është bërë mjaft këto 10 vjet sipas jush, zotri Gashi, për promovimin e të drejtave kushtetuese, sepse 10 vite mund të mos jenë shumë ndoshta krahasuar me vendet e zhvilluara, por për ne kanë qenë mjaft. Në fakt, Kosova është ballafaquar me shumë fenomene njëkohësisht. Dhe ndonjëherë ndoshta edhe nuk ka qenë fokusi vetëm në kushtetutë. Është dashur të merret me zhvillime politike, me integrime, me çështjet ekonomike dhe prizmi i kushtetutës ka mbetur ndoshta ndonjëherë edhe jo aq shumë i diskutueshëm lidhur me ato se a mund bëhet më e mira rreth interpretimit, por konsideroj se ky 10 vjetor është momenti kur duhet shënohet dhe të vlerësohet ajo se si kemi ecur deri në tash 10 vitet dhe çfarë mund të bëjmë për të ardhmen. A mund të bëjmë më mirë se sa ishte deri më tani? Edhe pse mendoj që ka shumë pikë pyetje lidhur me ato se sa funksionojnë disa institucione brenda kornizës kushtetuese. Performancën pajtim me ato që quhet sundimi i ligjit, lidhur me pjesën tjetër që ka të bëjë me ndikimet eventuale e kështu me radhë. Po, në ndërkohë ka pasur edhe shumë kërkesa për ndryshime kushtetuese. A mund na tregosh se sa janë ato të nevojshme për forcimin e shtetit të Kosovës? Po pikërisht debatet e lindin atëherë kur ndodhin ngjarje të reja, fenomene të reja dhe paraqitet nevoja a duhet jetë ndryshimi kushtetues apo duhet bëhet zgjerimi i interpretimit të dispozitave aktuale kushtetuese. Dhe kjo është ajo që juristët më së shumti merren me këtë, me ato se a lejon teksti aktual i kushtetutës për të zgjeruar interpretim për të përfshirë edhe raste të tjera, apo duhet më shku në amandamentim të kushtetues për të përfshirë këto raste siç po përmenden në viteve të fundit për ndryshime. Por mendoj se edhe ndryshimi është i mundur, megjithatë nuk duhet shkuar çdo herë në ndryshime kushtetuese sa herë që ka diçka që paraqitet e debatueshme, sepse ka vende që kanë kushtetutën shumë më pak nene, më pak dispozita dhe arrin të bëjnë interpretimin dhe të zgjedhin çështjet me ligjet ekzistuese. Kjo është, unë e them ndonjëherë, zbatuesi i ligjit para se ta zbatoj ose kur nuk don me zbatu ose don me zbatu ndryshe, fajin e ka gjithmonë tek ligji, thotë ligji nuk është në rregull dhe ta ndryshojmë ligjin. Po ndonjëherë është pak më ndryshe. Duhet ta shikojmë ato se si duhet me interpretu. Aftësia e interpretimit, aftësia e zbatimit saj, ashtu si e thot teksti i ligjit në këtë rast edhe i kushtetutës. E sipas jush, zotri Gashi, cilat pika duhet ndryshuar apo
në cilat vende du të rishikuar kushtetuta e Kosovës? Në fakt, unë nuk jam ekspert i fushës kushtetuese, i takoj një fushë tjetër dhe sot do të debatojnë më shumë ekspertët e çështjeve kushtetuese, por e thashë në fillim, ajo që është e debatueshme sot është çështja e themelimit të ushtrisë dhe do të thotë mënyra se a duhet të shkojë përmes kushtetutës apo përmes ligjeve dhe të gjitha rrugë çojnë ato se duhet me ndryshuar një dispozitë kushtetuese për të lejuar një gjatë të tillë. Ka çështje tjera, siç ka lidhur me kufizimin e pushteteve të organeve vendore, përfshirë gjykata, bartë e kompetencave të dhomat e specializuara, dhe normalisht që mund të ketë edhe ndryshime të ardhmen varësisht sa integrohet Kosova në mekanizma ndërkombëtar, shpesh paraqesin nevojën që të bëhet edhe ndërhyrje në kushtetutë për të lejuar këtë bartje të pushtetit, ose me fjalë tjera dhe quhet kufizimi i pushtetit vendor në relacion me mekanizmat ndërkombëtar. Po ju si e vlerësoni punën e gjykatës kushtetuese, e cila e bën edhe interpretimin e Në fakt, ne me sa kemi studiu, kemi pa raste, konsideroj se gjykata kushtetuese qëndron në nivel shumë më të lartë të interpretimit në relacion me disa range tjera të gjykatave. Arsyeja pse e bën këtë për shkak se thirret edhe në praktikat më të mira të vendeve tjera, thirret në praktikën e gjykatës për të drejtat e njeriut në Strasburg, edhe pse edhe organet tjera, gjykata tjera duhet të thirren në këtë praktikë për shkak se ajo parashihet në kushtetutë. Është thënë atje se burimi së drejtës ose siç e themi ne, e drejta mund të nxirret edhe prej praktikës së rasteve që ka gjykuar gjykata për të drejtat e njeriut në Strasburg, dhe kjo nga organet tjera nuk shfryzohet edhe aq shumë. Zotri Gashi, flasim pak edhe për aktivitetet e juaja si dekani fakultetit juridik. E dim që shpesh merrni pjesë edhe në organizimin që bën jashtë vendit për të prezantuar punën tonë. A mund na tregosh për aktivitetin e fundit të cilit keni qenë jashtë Kosovës? Po në fakt javën e kaluar ne ishim me një delegacion të profesorëve të fakultetit juridik, ishim në Universitetin e Parisit, në Paris Nanterre, një konferencë ndërkombëtare organizuar për 10 vjetorin e shtetit Kosovës, pra Kosova dhe drejta ndërkombëtare, dhe atje ishim pjesëmarrës përveç profesorët të fakultetit juridik edhe profesorët të Universitetit Parisit, të Belgjikës, të Romës, kishte ekspert të njohur që kanë marrë pjesë në hartimin e opinionit për pavarësinë e Kosovës, që është mbrojtur pranë Gjenedes, dhe kështu që ajo konferencë ekskluzivisht i kushtohej Kosovës dhe pavarësisë së saj në relacion me të drejtën ndërkombëtare, dhe konsideroj se ishte një performancë mjaft e mirë e vetë ekspertëve tanë, ishte e organizuar në bashkëpunim me ambasadën tonë në Paris, por përveç kësaj mund të themi se ne gjatë kohës sa jemi në mandat të dekanit kemi bërë aktivitete të tilla që kemi dërguar studentë jashtë vendit, kanë marrë pjesë në gara ndërkombëtare, kanë qenë mjaft të suksesshëm, po ashtu edhe profesorë që marrin pjesë në konferenca dhe në gara ndërkombëtare, dhe një dimension që ta shtrim bashkëpunimin ndërkombëtar, që jo vetëm ta njohim vetveten, por të kemi mundësi që këto t'i shpalosim edhe me të tjerët. Donjëherë edhe opinionet shkencore të ballafaqohen edhe me ekspertë të fushave të ndryshme që janë ekspertë ndërkombëtar, dhe aty edhe dihet pak a shumë performanca e institucionit. Sigurisht, zotër Gashi, faleminderit shumë që ishte sot prezant në studio për na dhënë këto shpjegime. Ju urojmë suksese. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të ndruar shikues, ndoqit bisedën e parë në studio, në vijim pas pak qasesh do të keni mundësi të ndiqni edicionin në orës 8.